Organizata një zë i barabar tron dhe egjiptian në komunitetin e Vlorës me mbështetjen e Lëviz Albania, kanë zhvilluar takimin lançues të nismës, angazhou, informou, mëso, vepro, në të mirë të komunitetit, me përfaqësues të institucioneve publike, aktorët e shoqërisë civile në Vlorë dhe përfaqësues të komunitetit për prezantimin e nismës në sallën e Hotel Bolonjës. Me mbështetjen e Lëviz Albania, organizata një zë i përbashkët rom dhe egjiptian në komunitetin Vlonjat po lançon fazën e parë të këtij projekti, i cili synon angazhimin e të rinjve të komuniteteve rome dhe egjiptiane për të ngritur ura komunikimi nëpërmjet pushtetit vendor dhe komunitetit në mënyrë që komuniteti dhe vetë të rinj të përfitojnë nga paraqitja e problematikave të tyre, duke qenë pjesëmarrës aktiv në proceset vendimarrëse. Takimi është hapur nga drejtoria ekzekutive e projektit, një zë i barabart rom dhe egjiptian, Rozina Kurmuzi. Organizata jonë është hapur në korrik 2015, është një organizatë e re, dhe është hera e parë që ne mbështetemi nga një fondacion nga Lëviz Albania që ka qenë mbështetëse për e kësaj nismës tonë. Nisma jonë është me emrin angazhou, informou, mëso, vepro në të mirë të komunitetit. Dhe kjo ka si ide, kryesisht, informimin e gjithë të rinjve për të angazhuar dhe pjesëmarrjen e tyre në organet e pushtetit vendor, për të marrë vendime në organet e pushtetit vendor. Në këtë takim ka përshëndetur edhe kryetaria e Këshillit të Bashkisë së Vlorës, Vojsava Shkurtaj. E kam ndjekur me vëmendje veprimtarinë e kësaj organizate, duke u bë edhe pjesë në një aktiviteti, duke filluar që nga përmbytjet, apo festat e ndryshme që ata kanë pasur. Sot, kjo organizat ofron pranë vetes antarë të shoqërisë civile për të parë angazhimin e këtij komuniteti në lidhje me zhvillimin e surin dhe drejtimin që duhet marrin të rinjt të rejat rom dhe egjiptian. Mendoj që deri diku janë ngritur disa ura komunikimi e bashkëpunimi ndërmjet pushtetit vendor dhe këtij komuniteti. Vendimi të Këshillit të Ministrave numër 911 datë 11/11/2015 i është dhënë përparësi komunitetit të rom dhe kryesisht nxënësve të cilët mbaron klasat e 9-ta dhe fillojnë shkollën e mesme dhe veçanërisht ata që vazhdojnë arsimin profesional do të vazhdojnë shkollat e këtij arsimi duke përfituar bursë. Ky projekt ka parashikuar edhe disa aktivitete të cilat nisi me lançimin e nismës e më pas do të vijojnë me të tjera aktivitete që në qendër kanë emancipimin, por edhe angazhimin e këtyre komuniteteve. Rreth 70 familje u mbështetën me paketa ushqimore dhe dhurata për fëmijët e tyre për festat e vitit të ri. Në bashkëpunim me Observatorin për të drejtat e fëmijëve kemi integruar rreth 15 fëmijë në shkollë për 2 muajsh, ofrojmë orë mbështetëse mësimore për 12 fëmijë. Ky projekt është duke u realizuar falë mbështetjes së Lëviz Albania. Aktivitetet e parashikuara: së pari, lançimi i nismës, trajnimi i të rinjve, aktivitete me fokus emancipimin e vajzave, vizit në çdo mbledhje të Këshillit Bashkiak, gjë që zonja Vojsava u tregua gatshme dhe ka qenë gjithmonë e gatshme për të rinjt tan, aktivitet ditë e hapur me bashkinë, aktivitet motivues të mësojmë duke argëtuar, vlerësimi i nevojave që komuniteti ka nga të rinjt angazhuar, nxjerrja e nevojave që ky komunitet ka, përgatitja e një plani pune për komunikimin midis të rinjve dhe pushtetit vendor. Nxitja e angazhimit të rinjve të komuniteteve rom dhe egjiptiane për të ngritur ura komunikimi midis institucioneve rajonale, pushtetit vendor dhe komunitetit në mënyrë që komuniteti dhe vetë rinjt të jenë aktor aktiv në procesin vendimarrës në mbështetje të komunitetit në qendër të këtij projekti.